Shikues të Star Plus, mirë mbrëma, mirë se erdhët në emisionin e shëndetit. Kjo është puntata jo në 6 dhe sot, ashtu si çdo herë tjetër, do t'i lëmë një hapësir televizive e pikërisht të shëndetit tonë, duke u informuar në bi një tematike cila në fakt kësaj here kam përshtypjen që do të ketë një interes të madh për të gjithë shikuesit, sepse konsiderohet si një ndër sëmundjet që prek më shumë edhe popullatën e veriut. Natyrisht duke u konsultuar edhe me doktorin i cili sot është i pranishëm në studion e shëndetit, kemi vendosur që të flasim mbi sëmundjet degenerative të artikulacioneve artrozat. I ftuar mua në studio është doktor Besnik Mustafaj, kirurg ortoped, pranë Spitalit Rajonal të Shkodrës, natyrisht edhe në spitalet private në Tiranë. Mirëmbrëma doktor dhe faleminderit që jeni këtu. Faleminderit ftesën. Ashtu si në çdo puntat tjetër, ne do të flasim për këtë sëmundje dhe në fakt do të diskutojmë mbi shkaqet, mënyrat e parandalimit, diagnostikimin, por edhe trajtimet specifike. Por fillimisht, çfarë janë sëmundjet degenerative të artikulacioneve? Atëherë, sëmundjet degenerative të artikulacioneve janë sëmundje që kanë të bëjnë me konsumimin apo degenerimin e kartilagove të artikulacioneve. Këto kanë një fillim të ngadaltë, por me kalimin e kohës, këto progresojnë dhe çojnë në artrozat të artikulacioneve. Sigurisht, osteoartritet mund të bëjt çdo pacient dhe në çdo lloj kyçi të organizmit tonë. Më të shpeshta, osteoartritet hasen në artikulacionet e mëdha, që janë artikulacionet e koksofemoralit të bacinit, apo artikulacionet që themi në gjuhën e popullit të këllkut apo të kërdhoklës, si dhe artikulacionet e gjurit. Por nuk duhet lënë pas dhe artikulacionet e tjera, ku mund përmendim artikulacionin e supit, artikulacionin skapulo-humeral, artikulacionin e bryllit, artikulacionin e kaviljes, por dhe artikulacionet e kyçeve të vogla. Si që thamë, këto janë sëmundje degenerative, që dëmtojnë artikulacionin e kyçit, ku fillojnë në fillim ka një progres të ngadalë, por me kalimin e kohës arrin që ta imobilizojnë apo të themi ta invalidizojnë të sëmurin në shtratë. Sa shpesh hasen këto sëmundje në popullatë dhe a ka një target grup i cili preket më shpesh? Atëherë, në kohët e sotme këto janë sëmundjet që hasen më shpesh në jetën tonë të përditshme, që mund të themi. Janë sëmundje që hasen më shpesh të femrat dhe sigurisht ndër artikulacionet që preken më shumë janë artikulacionet, i thamë, të artikulacionit koksofemoral dhe artikulacionet e gjurit. Artikulacionit e koksofemoralit një ndryshe me degenerimi kërcor që ndodhë të këto, pra osteoartritet e tyre një ndryshe me emrin koksartroz dhe artikulacionet e gjurit që një ndryshe me emrin gonartroz, pra degenerimi i këtyre artikulacioneve. Hasen mësh si incidencë artikulacionit koksartrozat, hasen me një incidencë rreth 88 raste për 100.000 banor, dhe osteoartritet e gjurit apo gonartrozat hasen rreth 220 raste për 100.000 banor, si incidencë që është në këto raste. Dhe më shpesh janë më të shpesh dhe më të prirur janë femrat për të zhvilluar të tilla sëmundje degenerative. Doktor, cilat janë shkaqet e këtyre sëmundjeve degenerative të artikulacioneve dhe a ka një që cilësohet si më kryesor ndër ta? Atëherë, shkaqet e këtyre sëmundjeve mendohet se janë të shumtë, por akoma nuk mendohet që kush është shkaku eksakt që shkakton këto sëmundje. Shkaqet, si çdo sëmundje tjetër, janë predispozita gjenetike që kanë këta sëmurë për të bërë të tilla anomali apo të tilla patologji. Këtë themi. Gjithashtu është dhe evolucioni apo avancimi i moshës. Pra, sa më shumë avancon mosha, aq më shumë janë të prirur për të bërë sëmundje të tilla. Traumat e erëpasershme të artikulacioneve apo traumat e vjetra që mund të kenë bërë këta pacient, gjithashtu janë dhe laksiteti muskular apo dobësimi muskular, që këta të sëmurë kanë një hipotrofi apo atrofi muskulare nga shkaqe të ndryshme dhe shpesh nga shkaqe të kolonës vertebrale, ku mund të mendim një hernie diskale në nivellet të ndryshme, një prolabim diskal apo një spondilistez në një nivell të caktuar të kolonës. Gjithashtu, shkaqe të tjera mund të jenë dhe shkaqe që themi që shkaqe patologjike, ku mund të përmendim displazim kongenitale koksofemorale, apo e njëjtur ndryshe DZK, që është shumë e shpesh në zonat e veriut, po ashtu dhe në Shqipërisë mesme, ku përmendim zonën e Shkodrës, zonën e Gramshit, zonën e Elbasanit, por dhe qytetet tjera që hasen këto lloj sëmundjesh.
Po ashtu është janë dhe sëmundjet e tjera që mund të përmendim, ku mund të jetë sëmundja pertes apo dëmtimi i epifizave në fëmijëri që mund të jenë. Doktor, ju përmendët gjithë këto shkaqe, por a ka një formë se si vetë njerëzit munden që ta parandalojnë ose të paktën të tregohen të kujdesshëm përpara se kjo sëmundje të shkojë ndoshta në faza më të avancuara? Atëherë, parandalimi për këto sëmundje mund të parandalohet, gjë e parë që është mund të jetë rënja në peshë çdo të sëmuri, pra të ketë një peshë optimale dhe sepse mbi pesha mendohet se mund të jetë një ndër shkaqjet kryesore të këtyre sëmundjeve. Po ashtu dhe ushqime, dietet ushqimore të varfra me yndyrna dhe të pasura me pra të sëmurët me dieta yndyrore të pasura me kalcium dhe me vitamin D. Këto janë një ndër shkaqjet që mund të parandalohet, por nuk mund të themi që ne mund të parandalojmë dobësimin kockor apo osteoporozën në këtë sëmurë, sepse osteoporoza nuk është gjë tjetër veçse një evolucion fiziologjik i organizmit njeriu, ku haset më shpesht e femrat se sa të meshkujt. Po, ne mund të themi mund ta ngadalsojmë si proces fiziologjik, por nuk mund të themi si mund të shmangim plakin, sepse osteoporoza në vetvete si çdo ind trupi dhe indikoskor merr ato fenomenet e plakjes mbas moshës mbas të 40-tave që mund të themi. Doktor, në ndërshkaqjet kryesore që ju e përmendët edhe pak më parë ishte pikërisht displazia kongenitale koksofemorale. Mund të na shpjegoni pak se çfarë është kjo dhe shkaktarët e saj? Atëherë, displazia kongenitale koksofemorale është një patologji shumë e shpeshtë në vendin tonë. Është një inkongruencë apo një mos zhvillim i mirë i kokës femorale dhe acetabuli, pra gropës së bacinit. Shkaqet mund të jenë të ndryshme për këtë patologji që të themi, por kjo inkongruencë që të themi apo një asimetri e kokës femorale me acetabulin mund të vijë nga shumë faktorë. Mos zhvillimi i kokës femorale mund të jetë një shkak, ndërsa dhe mos zhvillimi i gropës së plotë të acetabulit të legenit mund të jetë ky një shkak tjetër. Si diagnostikohet kjo sëmundje? Është e vështirë që... Diagnostikimi është gjëja kryesore për këtë sëmurë. Si çdo sëmundje tjetër ka të bëjë me ekzaminimin klinik të fëmijës dhe është mirë të bëhet sa më herët. Në shumë vende të përparuara perëndimore, ekzaminimi bëhet që 24 orëshin e parë pas lindjes së fëmijës. Kjo do të thotë sa më herët të kapen këto patologji, aq më i mirë dhe më efikas është trajtimi i tyre. Diagnostikimi për kryesor, çelësi i suksesit për diagnostikimin e këtyre fëmijëve është janë dy testet kryesore që përdoren sot nga mjekët ortoped, testi Ortolani dhe testi Barlow i modifikuar, që përdoret për të dy anësit, por edhe unilateral në disa raste. Përsa i përket shkaqeve të kësaj sëmundjes që mund të jetë, shkaqet mendohen se janë të shumtë, por predispozita gjenetike është shkaku kryesor, sepse është vënë re që një familje apo në një fis, predispozita gjenetike ka shumë të sëmurë me këtë lloj displazie. Siç e thamë dhe më parë, zona e veriut është e prirur për këtë lloj displazish, për këtë lloj sëmundje që mund të bëhet. Këto janë disa sëmundje që dhe trajtimi i tyre apo dhe etiopatogjeneza e tyre mund të jenë të ndryshme, mund të jenë faktorët gjenetik, faktorët hormonal, faktorët mjedisor apo dhe faktorët mekanik. Por më të shpeshtët që janë është predispozita gjenetike të këta fëmijë për të bërë të tilla patologji. Gjithashtu mund të jenë edhe trauma gjatë lindjes apo pozicioni i fëmijës në jetën intrauterine. Shpeshherë është vënë re në fëmijët podalik, pra me një vendosje ndryshe nga normalja në barkun e nënës, apo dhe fëmijët që kanë të themi probleme gjatë lindjes, pra fenomene asfiksie, është vënë re që këto patologji janë më të shpeshta dhe kanë probabilitet më të madhë. Gjithashtu është vënë re sepse që në fëmijët e parë, pra në fëmijët e parë, kanë rreth 50% mundësi më shumë për të bërë të tilla patologji. Doktor, do doja të dija se cilat janë shenjat që japin këta fëmijë që janë që vuajnë nga kjo sëmundje, që kryen drejt ndoshta ta kenë më të lehtë për t'i drejtuar drejt një mjeku për të bërë. Atëherë, klinikisht këta fëmijë paraqiten me një vështirësi të aduksionit, pra një vështirësi të hapjes apo të mbylljes së këmbëve të anësive. Gjithashtu vihet re një mund të themi një asimetri e palave të kofshës të fëmijës. Shikohet që palat e kofshës të fëmijës nuk janë në një linjë simetrike. Të themi. Gjithashtu kur është bilaterale si displazi vihet re dhe i themi gjerësia e perineumit që është më e madhe dhe më e gjerë se sa fëmijët normal që nuk kanë këtë lloj patologjie.
Gjithashtu vihet re dhe shkurtesa e anësisë. Pra, kur është kemi të bëjmë me një luksacion kongenital të plotë të fëmija, dhe zakonisht kur ato janë unilaterale, vihet një disbalancë në gjatësi të anësive të fëmijës. Thamë që me testet që i bëjmë, pra dhe testi Ortolani dhe testi Barlow, na jep të dhëna shumë të mira për këtë lloj patologjie dhe na orienton dhe drejt një trajtimi sa më të herët të këtyre patologjive. Gjithashtu, pas muajit të tretë apo të katërt, fëmis në qofë se dyshohet për diçka, apo shikohet që fëmija ka një predispozitë genetike, teze, hall, nën, gjagja, gjithmonë kërkojnë që këta fëmi të jenë observim, dhe dhe pse klinikisht ata mund të shfaqen mirë, gjithmonë kërkojnë që fëmi të mbajnë në observim dhe kërkojnë një egzaminim tjetër që mund të jetë një ditës e sot me përdoret brenda 2 mujorshit një ekokoksofemorale fëmive, apo dhe një radiografi mbas muajit të tret apo të katërt, një radiografi e bacinit. Dhe e mira në këto situata është që radiografia të bëhet në pozicione të ndryshme, 2 apo më shumë pozicione për këta fëmi, për të na dhënë detaje sa më të mira për aspektin koksofemoral të fëmia. Duke kaluar nga kjo patologji specifike tashmë tek sëmundje degenerative të artikulacioneve në përgjithësi, si mund të bëhet ekzaminimi i këtyre sëmundjeve tek çdo grup moshë që preket prej saj? Atëherë, si çdo sëmundje tjetër, dhe në sëmundje degenerative apo osteoartritet, ka shumë rëndësi ekzaminimi klinik i të sëmurit. Që në pamjen e parë në përballjen që sëmuri paraqitet te mjeku ortoped, apo të një mjek dhe reumatolog dhe një mjek neurolog, shikohet mënyra se si ecën i smuri. Pra, një ekzaminim klinik mënyra se si ecën i smuri. Koha e simptomave, pra, koha e ankesave që ka ky smur, sa ko ka me këto ankesa, shikohet, bet një ekzaminim, shikohet mosha e të smurit, bet një ekzaminim objektivit të smurit, pra shikohet gjatësia e të dy anësive si janë, kufizimi i lëvizjeve, pra një e kontrakturave të këta të smur. Ndërko, këta të smur, kur vinë në fazat e fundit, ka një mori, ka një sër ankesash, duke filluar nga dhimbjet e kolonës, po ashtu kontrakturat të dy anësive, sepse njëra anësi që nuk është smur dhe anësia tjetër që është smur, anësia e pasëmur, ka tendensën që të përballoj gjithë aktivitetin e ditës të këta të sëmur. Që do të thot, anësia gjatë ekzaminimit objektiv, anësia e sëmur shfaqet më hipotrofike, më atrofike në muskulatur, me kontraktura të pranishme në çdo region, si në regionin e gjuri dhe në regionin e kërdoklës, që të thot populli, apo të regionin koksofemoral, janë njësër simptoma që ne shikojmë të këta të sëmur. Pas i mbaron ekzaminimi klinikit të sëmurit, ku përfshihet anamneza dhe ekzaminimi objektiv, kërkojmë hynë në lojë më pas ekzaminimet imazherike, ku ekzaminimi bazë për këto lloj patologjisë është radiografia. Që siç e përmendëm dhe më parë, një radiografi për një fenomen apo për një patologji të caktuar, për një artikulacion të caktuar, e mira është që të bëhet në më shumë se 2 pozicione, për të na dhënë detaje më të mira për çdo lloj artikulacioni. Nëse e shohim pastaj që dhe me radiografi nuk dyshojmë apo na duhen më shumë detaje, na duhen më shumë të dhëna për një patologji, atëherë pastaj mund të themi që hyn në lojë një CT scanner tridimensional apo një rezonancë magjetike që është ekzaminim disi më i kushtueshëm, por që na jep të dhëna të mira për çdo artikulacion. Ju falenderoj doktor për këtë informacion. Në fakt ne kemi edhe një numër i cili është në dispozicion për të gjithë teleshikuesit që po na ndjekin live në këtë moment në ekranin e Star Plus që mund të na bëjnë pyetjet e tyre. Në fakt kanë nisur që të mbërrinë mesazhe që në këto momente do të kisha dëshirë që të lexoja disa prej tyre. Mirëmbrëma, doktor Besi është më i miri në fushën e tij, ka duar të artë, është human, i komunikueshëm, i kujdesshëm, jam paciente e tij dhe flas me siguri. Ju uroj suksese në punën e tij. Kalojmë tek një tjetër mesazh, jam Era, un kam artrit reumatiz e artroz. Çfarë ilaçi mund të përdorim? Atëherë, për sa i përket sëmundjeve reumatizmale, sëmundjeve të artritit, gjithmonë në këto situata bëhet një bashkëpunim midis mjekëve reumatolog dhe mjekëve ortoped. Në fazat e para të artritit apo dhe në fazat e avancuara të artritit, shpeshherë këto trajtohen nga mjekët reumatolog, ku kërkojnë një sër analizash laboratorike dhe biokimike,
Kur arrin artikulacioni në fazat e fundit, pasi është trajtuar nga mjeku reumatolog për osteoartritet në fazat fillestare apo për sëmundjet e artriteve në fazat fillestare, dhe më pas harijet që një artikulacion ngrin, më të temi, apo ngurtësohet, kalon në një artroz, atëre pastaj hyn në loj mjeku ortoped. Pyetjes mund të përgjigjemi në një situatë të tillë që varet çfarë artikulacioni, specifik ka vajza që të themi, apo përfaqësohet dëmtimi në atë zonë. Gjithsesi, pas një sër analizash laboratorike dhe biokimike, dhe një radiografi e artikulacioneve përkatëse që vajza ankon, atëre pastaj mund të shihet trajtimi përfundimtar për këtë lloj sëmundje. Nuk mund të japim një medikament të caktuar. Nuk mund të japim një medikament pa parë një sër ekzaminimesh, një sër analizash, apo dhe një radiografi të artikulacionit përkatës. E kuptoj. Mirë, lexojmë një tjetër mesazh që sapo kam mbërritur. Mirëmbrëma, faleminderit Star TV që na transmetoni këtë program të vlefshëm. Unë jam një shikuese në moshën 47 vjeçare. Ka 2 vite që kam probleme me gjunjët, së fundmi njëri gjumë është entur. Shtimi në peshë është vetëm 3 deri në 4 kg, çfarë trajtimi mund të më rekomandonte doktori? Atëre, për sa i përket trajtimit të problemeve të gjurit, trajtimet janë në varësi të stadit të osteoartritit. Ashtu siç thamë dhe më parë, duhet të shikohet një radiografi. Një radiografi e artikulacionit të gjurit, dhe më pas në varësi të moshës, që pacientja thotë është në një moshë që mund të themi pre apo gjatë apo postmenopauze që mund të jetë, kryet dhe trajtimi i këtij fenomeni që është. Nëse është në fazat e para dhe janë ankesat e para që zona paraqet, mund të bëhet një mjekim apo një trajtim që i themi konservativ, me një mjekim antiinflamator me disa qetësuesi mund të japim, po ashtu qetësi dhe borsa akulli. Ky është një trajtim i përgjithshëm pa parë asnjë ekzaminim të zonjës, që të themi. Mirë, nuk mund të kemi telefonata, disa prej shikuesve ndoshta edhe kanë dëshirë që të kenë lidhje me doktorin, por mund të na dërgoni mesazhet tuaja. Një tjetër mesazh, mirëmbrëma doktor Besniku, është një faleminderit. Në rregull, të tjera mesazhet do të lexojmë më një herë më pas, sepse në këtë moment ne do të jemi tek një insert i përgatitur pranë Spitalit Rajonal të Shkodrës, atje ku ishim edhe të prenishëm. Do të shohim se si është një ditë e zakonshme vizitash tek mjeku ortoped. Ngarkesa jone e përditshme me trauma dhe probleme ortopedike është shumë e madhe. Kuptohet, rastet janë të shumë llojshme, nga aksidentet, nga rrëzimet e shumta, problematikat që kanë personat në punë. Një ditë e zakonshme për ne mund të themi është një ditë shumë e ngarkuar. Atëherë, rastet më të shpeshta janë frakturat në moshat e treta që mund të themi, që janë mbi moshën 65 vjeç, dhe frakturat më të shpeshta që hasim janë frakturat e regionit të bacinit, regionit koksofemoral, të frakturës e qafës së femurit, po ashtu dhe frakturat e kolonës dhe frakturat e kyçit të dorës të radiokarpalit. Janë raste që ne në ditët tona të përditshme hasemi shpesh me të tilla raste dhe që i trajtojmë për një kohë të gjatë dhe i kemi në observim këta pacientë. Ne nuk është se kemi një numër mesatar që të themi të shënuar për këto, por çdo ditë mund të hasim 4-5 raste të moshave të treta që kemi në ditët tona të përditshme. Rastet më problematike, si shtam, janë frakturat në moshat e vjetra, janë fraktura që e invalidizojnë të sëmurin dhe sigurisht kur janë anëcit e poshme, janë fraktura që kërkojnë intervente kirurgjikale që mund të kenë komplikacionet apo dhe pasojat e tyre. Kuptohet, trajtimi në spitalin ton dhe të tilla intervente për ne janë rutin që i hasim çdo ditë dhe ecuria e tyre është e mirë dhe pacientët janë gjithmonë aktivë.
Jemi në studio me njëherë pas këti inserti ku në të rrish gjerastin të falenderoj dhe doktorin për bashkëpunimin që ka të reguar, ndërkoj kujtoj të gjithë shikuesve që në këto momente mund të ndjekin edhe live në faqen tonë zyrtare të Star Plus në Facebook dhe në të rrish të për ata të cilët ndoshta edhe humbasin këto puntat, shumë shpejt video do tjetë në YouTube, por do të ketë edhe ritransmetimin e ti emisioni për gjatë ditës së ente në orën 13:05 minuta në ekranin e Star Plus. Ne do të vjojmë me të tjera pyetje në fakt edhe me të tjera mesazhe që po mbërrin për doktorin. Do duhet të kaloj tek një tjetër mesazh nëse edhe ju jeni gatshëm për të përgjigjur doktor. Kam para infarkt dhe trompoz, por kam dhimbje këmbësh dhe kolona më ka dalur keq se kam punu hamal. Do më thënë, kanë ngritur pesha dhe duket se ka probleme. Edhe njëherë të lutem, ishte... Kam një para infarkt dhe trompoz, por kam edhe dhimbje këmbësh dhe kolona më ka dalë keq për shkak të punës. Atëre, duke qenë një pacient që ka sëmundje serioze, që ka kaluar një para infarkt apo dhe probleme me trombozën, e mira është që të sëmur të tillë apo pacient të tillë të përdorin sa më pak mjekime me qetësues me antiinflamator, analgjezik apo kortizonik. Të sëmurë të tillë gjithmonë rekomandohen faza qetësie në jetën e përditshme dhe ushtrime dhe tonifikim muskular, pra fizioterapi dhe përdorimi sa më pak i mjekimeve që japin në risk të lartë për hipertension apo dhe problemet tjera shoqëruese për të sëmurin. Pra një rekomandimi mirë do ishte faza qetësie dhe forcim muskular, rehabilitim dhe fizioterapi. Duke u shmangur medikamenteve apo sëmundjeve shoqëruese që mbart pacienti. Përshëndetje, falënderime dhe respekte për doktorin dhe atë çfarë bën çdo ditë. Një tjetër mesazh dërguese, falenderon doktorin, jam një paciente e ti, duart e ti janë të arta me respekt Vitoria. Ju falenderojmë. Ju falenderojmë për këto mesazhe, ndërkohë do të vijojmë tej tek një tjetër fazë mjaft e rëndësishme, siç është trajtimi i sëmundjeve degenerative të artikulacioneve. Cili është trajtimi i kësaj sëmundje, doktor? Atëre, trajtimi i sëmundjeve degenerative të artikulacioneve varet nga faza apo stadi kësaj patologjie. Trajtimi mund të jetë konservativ që konsiston në fazat e para të kësaj sëmundje dhe në fazat e avancuara, kur artikulacionet arrin një nivel artroze, atëre kërkojnë një intervent kirurgikal i cili konsiston në endoprotezimin e këtyre artikulacioneve. Si çdo sëmundje tjetër, e mira është njëherë parandalimi i këtyre sëmundjeve. Dhe në parandalimin e këtyre sëmundjeve, apo avancimin e këtyre sëmundjeve, ne mund të përmendim shmangjen e kufizimit apo kontrakturave të këtyre artikulacioneve që këto mund të bëjnë, pra ngurtësimin e këtyre artikulacioneve. Dhe parandalimet që e thamë është gjë e parë është rënja në peshë. Këta të sëmur me sëmundje degenerative të artikulacioneve ka shumë rëndësi dhe postura e këmës që këta, pra këpuca apo atletja që këta të sëmur veshin. Gjithmonë kërkohet në këta të sëmur dhe përdorimi i plantareve ortopedike, i shtojeve ortopedike, apo këpucve ortopedike, këpucve të rehatshme, gjithmonë si regull është 1.5 deri në 2.8 centim, pra ngritja e posturës së këmës. Një këpucë e rehatshme ka të bëjë shumë me artikulacionet e organizmit tonë, si për problemet e kolonës, si të regionit koksofemoral, apo dhe regionit i gjurit. Përsa i përket trajtimit konservativ, fazat e para të këtyre sëmundjeve, si që thamë, është eliminimi i kontrakturave të këta të sëmur. Eliminimi i kontrakturave të këta të sëmur duhet që këta të sëmur të jenë sa më shumë aktivë. Dhe si mund të harijet kjo eliminimi kontrakturave apo kufizimi lëvizjeve të këta të sëmur? Eliminimi kontrakturave është këta të sëmur të jenë gjithmonë aktivë, pra duke bërë një tonifikim muskular të përditshëm, ushtrime fizioterapie të përditshme për forcimin muskular, si të koksofemorali dhe të artikulacionit të gjurit. Po ashtu përdorimi i bicikletës, pra aktivitete që nuk japin pesh artikulacioneve, nuk japim pesh artikulacionit gjurit, nuk japim pesh artikulacionit koksofemoralit. Përdorimi bicikletës në këto raste i bën vetëm mirë të sëmurit, pra liron kontraktura dhe nuk lën ngrirjen e kyçit, që mund të themi. Po ashtu është dhe përdorimi i banjave termike, që në kohët e sotme përdoren shumë.
Gjithashtu, një ndër aktivitetet e tjera është dhe hidroterapia, po ashtu edhe noti për këtë të sëmurë. Noti është një rehabilitim të jetë i mirë për këtë lloj të sëmurësh. Doktor, do duhet ju pyesja, duhet një konsultim me mjekun për para se të nisim do shta të bëjmë edhe notin, apo edhe bicikletën, apo njërën prej këtyre metodave që ju sa po përmendët, duhet një konsult një veçant? Një konsult me mjekun në ortoped, gjithmonë në këto raste, është vendimi më i dur që duhet marë, sepse mjeku ortoped, përveç se sëmundjes bazë që i shkakton dhimbja, apo ankohet i sëmuri, shikon dhe gjendjen e përgjithshme të sëmurit. Kështu që duhet parë, për çdo fazë parandaluse apo trajtim, qoftë konservativ, qoftë kirurgjikal, një vendimarrje gjithmonë konsultohet me një mjek ortoped. Por cilat janë fazat më të rënda të kësaj sëmundje, cilat kërkojnë një trajtim të veçantë, ndoshta edhe atë kirurgjikal? Atëre, përpara se të vemi te trajtimi kirurgjikal, fazat e parë zakonisht osteoartritet, klasifikimet të ndryshme që përdoren sot në botë, por klasifikimet standarde janë osteoartriti klasifikohet në tre faza. Pra, fazat e para që janë fazat fillestare, stadi 2 dhe stadi 3 që është artroza apo ngurtësim, një ngrirje e kyçit që invalidizon apo imobilizon të sëmurin në shtrat. Fazat e para janë, siç e tham, janë trajtohen me një rehabilitim dhe me një forcim muskular. Po ashtu përdorimi i analgjezikëve dhe antiinflamatorëve në periudha të caktuara që përmendin. Gjithashtu në shumë artikulacione në kohët e sotme, sidomos në moshat e reja, kur artrozat fillojnë në moshat e reja, hynë në lojë dhe injeksionet infiltrative të këtë sëmurë, si në artikulacionin koksofemoral, ashtu dhe në artikulacionin e gjurit, që janë më të shpeshto këto injeksione infiltrative. Injeksionet infiltrative në bazë të dëmtimit apo regionit që është i dëmtuar, mund të aplikohen injeksionet të ndryshme infiltrative, ndër këta mund të jenë kortizonikët, acidet hialuronike që përdoren shumë sot në kirurgjinë, në trajtimin e këtyre sëmundjeve, por edhe injeksionet e plazmës që përdoren më shumë në moshat e reja që kanë veti, që themi, rigjeneruse për këto të sëmurë. Pasi i sëmuri i kalon këto faza, pra fazën parandaluse, trajtimin konservativ, dhe sëmundja ka avancuar dhe ka shkuar deri në atë pikë, në atë ngurtësim para disa vitesh, sepse siç tham është një sëmundje degenerative me një ecuri të ngadaltë që fillon me një dhimbje të lehtë derisa e invalidizon sëmurin në shtrat. Kur arrihet në fazën e artrozës apo në stadin e tretë kur kyçi e ka humbur lëvizshmërinë e tij, ka humbur lubrifikimin e tij, ka arritur në një pikë të ngurtë sa i sëmuri e merr anësinë, e merr me dorën, themi ne e merr e shoqëron me dorën zvarr apo të themi ka arritur në një bastun apo në një patëric apo në një deambulator për të lëvizur, për të kryer nevojat e veta, atëherë pastaj duhet të kryet interventi kirurgjikal që konsiston në endoprotezimin total të artikulacionit apo e quajtur ndryshe artroplastika e artikulacionit. Janë intervente kirurgjikale që kanë një ecuri të mirë për të sëmurin, të themi, i sëmuri mbas një interventi kirurgjikal është aktiv dhe mund të quhet një lloj si personat e tjerë që nuk kanë sëmundje të tilla. Pikërisht këtë doja të thoja, cilat janë ato rezultate që merren pas trajtimit, a ka raste kur kemi një shërim pothuajse të plot të kësaj sëmundje dhe a ka raste kur mund të përsëritet ndoshta? Atëre, pas kirurgjisë endoprotetike që përdoret, pra qoftë ajo parciale apo dhe totale që përdoret, i sëmuri nuk mund të quhet më një sëmur me dhimbje të mëdha siç ka qenë më parë. I sëmuri është aktiv mbas 3-4 muaj që rehabilitim që bën mbas interventit, është aktiv në jetën e përditshme, shkryen çdo lloj aktiviteti që ka kryer edhe më parë. Madje në kohët e sotme dhe në Europë mendohet këta pacient a janë të aftë për të kryer aktivitete sportive apo thjesht mund të mbeten atë jetën aktive të përditshme, që të themi. Dhe përgjigjet janë të shumta që shumë të sëmurë, duke qenë në mosha të reja, pas një endoprotezimi total të një artikulacioni, mund të bëjnë disa lloj sportesh, kuptohet jo të gjithë, sepse sado mirë që të jetë një artikulacioni endoprotezuar, nuk është një lloj si artikulacioni i vetë që ka i sëmuri. Të themi, për sa i përket fazës të përsëritjes, që të mund të themi për këto, një artikulacion i endoprotezuar me teknologjinë që ka ecur sot dhe me endoprotezimet që përdoren sot, që janë goxhata avancuara dhe goxhat cilësore me material titaniumi
oksiniumi, apo dhe materialet e tjera ceramike që përdoren, janë materiale që flitet që kanë një gjatësi shumë të madhe, mbi 20, mbi 25 vjetë. Por, për këtë probabiliteti që këta të cëmur të kryejnë një, apo të pësojnë, të themi, një artroz në një artikulacion tjetër, apo një osteoartrit në artikulacion tjetër, probabiliteti gjithmonë mendohet se është shumë i madh, por jo në artikulacionin e që ka kryer një intervent kirurgjikal. Mjaft i qartë, doktor. Ndërkohë do të më duhet të shkëpus pak bisedën për të lexuar mesazhet të cilat janë të shumta në fakt dhe do duhet i thoja edhe të gjithë shikuesve që na telefonojnë që ata munden vetëm të dërgojnë mesazhe sepse nuk mund të krijojmë një lidhje direkte. Po lexoj një mesazh, jam një grua 40 vjeç, jam artrit reumatik. Si mund ta mbaj nën kontroll këtë sëmundje? Faleminderit. Atëherë, problemet e artritit reumatizmal, shpesher apo themi gjithmonë trajtohen nga mjekët reumatolog dhe jo nga mjekët ortoped. Për sa i përket mbajtjes së artritit reumatizmal në norm apo pa shenja dhe pa dhimbje dhe pa klinik, gjithmonë kjo shoqërohet me një mjekim. Këta cëmur kanë nevojë për të marrë një mjekim kronik, pra medikamentoz kronik, gjithmonë duke u shoqëruar me analizat biokimike dhe laboratorike. Faleminderit. Çunat e sallës dhe kirurgu i shërbimit përshëndesim doktorin. Faleminderit. Mirëmbrëma Sabina, respekte për doktorin. Në disa raste dhimbja e kyçeve na duket sikur qetësohet me të ngrohtë. Desha të pyes doktorin sa është e dëmshme nxehtësia në këto raste. Atëre, si rregull, dhimbja e artikulacioneve apo dhimbja e kyçeve në gjuhën e popullit që është terapit me të ngrota, shpesh nuk janë efektive për këtë cëmur. Për momentin duket sikur artikulacioni qetësohet, ka përmirësime në ndëdhimbjen, por në atë zonë ku vendoset kompresat e ngrota, krijohet një vazodilatacion që me kalimin e orëve, që për momentin ajo i jep një farqetësie, por me kalimin e orëve apo mbas 24-48 orëve ai bën një kyç më i dhimbshëm dhe më i kontraktuar. Shpeshherë në këto raste rekomandohet pra këma që të jetë këma apo artikulacioni të jetë në qetësi, të jetë në elevacion, pra në një ngritje që mund vendosen dyja stëk dhe një kyç mund ta mbajë të qetë. Dhe kompresa me borsa akulli që është e kundërta që aplikohet në këto raste. Megjithëse shumë teorira janë që në dhimbjet kronike të artikulacioneve apo që të themi jo në dhimbjet akute, në dhimbjet kronike që kanë sëmur aplikimi me të ngrota jep përmirësime, kjo gjë nuk mund të themi për artikulacione, sepse si në dhimbjet kronike dhe në dhimbjet akute, terapitë me borsa të ftohta gjithmonë japin një përmirësim të artikulacionit. Mirëmbrëma, mirënjohje dhe respekt për këtë njëri kaq human, ndjehem me fat që jam pacient i ti, urime dhe lart dhe më lart doktore me respekt Antoni. Faleminderit. Mirëmbrëma, ju përshëndes, ky është doktori ortoped më i miri që ka jo vetëm në Shqipëri, por edhe Ballkani, me shumë respekt Lili. Nëse ke mundësi, më pyet doktorin se kam dhimbje të gishtërinë të këmbëve. Por nuk ka dhënë sqarim, ndoshta duhen më tepër detaje për këtë. Jam Mariana nga Laçi, kam problem nyjet e gishtave të duarve, më janë entur dhe më dhembin. I kam provuar me fërkim, por pak më qetësohen dhe prap më dhembin. Sa dorën nuk mund të mbledh grusht. Ju lutem, ku mund të bëj një vizitë, thot, apo çfarë mund të bëj? Jam 51 vjeqe, faleminderit. Atëherë, zonja, si dhe pacientët e tjerë, ka nevojë për ekzaminime të mëtejshme, që janë analizat laboratorike dhe biokimike, pra një sër analizash reumatizmale, dhe një radiografi e artikulacioneve përkatëse. Gruaja ka patur dy herë borsit në sup, ka bërë dy herë kinokort, a është e dëmshme për moshën 36 vjeqare? Atëherë, përdorimi i kinokortëve nuk është i dëmshëm, 2-3 kinokorte nuk janë të dëmshme në artikulacionin skapulo-humeral. Ato janë të dëmshme kur nuk bëhen në vendin e caktuar, pra në vendin e caktuar, në qoftë se jo 2 apo 3, po në qoftë se dhe një injeksion me kinokort bëhet në një zonë që në një zonë ligamentare apo të muskujve të mashetës rotatore, bëhet në inserimin e tyre,
Atëre mundësia që ajo të jep degenerim të mashetës rotatore apo dëmtim të muskujve të mashetës rotatore është e madhe. Nuk ka të thotë më shumë sasia e injeksioneve që bëhet, më shumë se sa lokalizimi ku bëhet injeksioni. Shpresojmë që të gjithë mesazhdërguesit jenë të vëmendshëm gjatë përgjigjeve që doktori jep dhe sot e kemi këtë hapësirë. Të lumshin duart, ke duar të arta, thot bukuria. Ndërkohë, do të kalojmë tek një tjetër mesazh përpara se edhe ta përfundojmë këtë pjesë të parë të emisionit të shëndetit. Një mesazh tjetër na ka mbërritur në WhatsApp. Jam 42 vjeçë, kam bërë një vizitë për kolon sepse kam patur dhimbje kohët e fundit, por ka edhe entje në gjurin e djathtë. Duhet të theksoj se entja ka disa vite. Nuk ka dhimbje, por ka pak djegje. Andikon kjo në problemet me kolonën? Sigurisht që kolona ndikon në problemet e gjurit dhe është ndër shkaqet kryesore në dhimbjet e gjunjve. Problemet e kolonës, një sëmur që mund të ketë probleme me kolonën, probleme të ndryshme të kolonës, i humbje të lordozës, një spondilistez, një prolabim diskal apo një hernie diskale, sigurisht ndikon në problemet e gjurit. Dhe ndikon në një mënyrë dhe me një mekanizëm të tillë që dobson muskulaturën e kofshës, pra muskujt kuadriceps të kofshës dhe duke qenë një muskuj hipotrofik, atëre gjithmonë të dy gjunjët vuajnë në këto raste. Dhe sigurisht që problemet e kolonës ndikojnë në situatën e zonjës. Mirë, në këto momente do të doja që të kishim një shkëputje shumë të shkurtër publicitare dhe unë gjej rastin që të bëj një falënderim edhe për sponsorin e emisionit të shëndetit, është Klinika Laboratorike Ital Medica, të cilën mund të gjeni tek Dollari, pranë Pallatit Fushaj. Gjithashtu duhet të falenderoj edhe Shik Butik, i cili mundëson në çdo puntat veshjen time. Do të kemi pak publicitet dhe rikthehemi më njëherë me pjesën tonë të fundit për të folur për frakturat tek moshat e treta. Ital Medica, klinika e parë laboratorike në Shkodër. Me një eksperiencë 15 vjeçare, ofron ekzaminime laboratorike si analiza biokimik klinik, analiza hormonale, si dhe bakteriologjik dhe mikrobiologjik. Në partneritet me klinikat më të njohura italiane, bën që të jetë lider në fushën laboratorike. Adresa, pranë Dollarit tek Pallati Fushaj. Një ndër lagjet më historike dhe muzeale të qytetit të Shkodrës në Gjuhadon, në rrugicën e Gurakuqve, 50 metër nga pedonalja, ku për 3 minuta arrin në qendër të pjasës. Shoqëria Star Plus SHPK me eksperiencë në fushën e ndërtimit po ndërton një godim banimi me ambiente komode sipas parametrave bashkëkohor. Ne ofrojmë ambiente komode për banim me sipërfaqe funksionale 1+1, 2+1, vende parkimi për makina me sipërfaqe të ndryshme, materiale italiane sipas parametrave bashkëkohor me cilësi të lartë, e paisur me leje ndërtimi numër 204 datë 20 shtator 2017, me një afat 24 ujor. Shitjet kanë filluar. Rruga Luiç Gurakuqi, Gjuhadon, Shkodër. Thank you.
Jemi sërish në studio miqtë dashur në emisionin e shëndetit, ju kujtoj që sot po flasim për sëmundje degenerative të artikulacioneve dhe artrozat, me të ftuar në studio kirurgun ortoped Besnik Mustafaj. Kemi lexuar mjaft mesazhe ku natyrisht shikuesit të dërgojnë pyetjet apo ankesat që kanë lidhje me kyçet, ndërkohë që ne jemi tashmë në pjesën tonë të tretë ku do të flasim në lidhje me frakturat. Frakturat tek moshat e treta, por fillimisht, doktor, mund të na thoni se çfarë janë frakturat? Atëherë, frakturat, definicioni i fraktureve janë humb ndërprerja e vazhdimësisë apo e kontinuitetit kockor, apo e indit kockor. Pra, çdo ndërprerje e indit kockor, vazhdimësia apo kontinuiteti i saj, kemi të bëjmë me një frakturë. Cilat janë frakturat më të shpeshta tek moshat e treta? Atëherë, frakturat më të shpeshta të moshat e treta, frakturat janë të shumta në këto mosha dhe në jetën tonë përditshme ne hasim më shumë moshat e treta me frakturat të tilla. Frakturat më të shpeshta janë frakturat e traumat e bacinit, frakturat i themi e qafës së femurit, e koli femurit, apo frakturat e kërdhoklës që quhet në gjuhën e popullit, që janë frakturat e kolonës, frakturat e artikulacionit scapulo-humeral, si dhe frakturat e artikulacionit radiokalpal apo të kyçit të dorës. Më shpesh këto fraktura hasen të femrat, duke qenë, si që thamë dhe më parë, që në këtë ndikon osteoporoza, pra dobësimi kockor, hojzimi kockor, ndikon dhe shpesh e këta pacient bëjnë fraktura, që mund të themi bëjnë dhe fraktura spontane, pra fraktura nuk është të kërkoj një shkak të madh traume për të bërë fraktura. Thjesht nga fragiliteti kockor që pra me kalimin e kohës, me kalimin e moshës, evolucioni i moshës, këta pacient mund të bëjnë dhe fraktura spontane pa pasur një traumë të madhe. Dhe shpesh herë të ndodhin të femrat në tilla raste. Cilat prej këtyre frakturave mund të konsiderohen si më të rrezikshme, doktor? Atëherë, frakturat më të rrezikshme dhe që janë më të rëndësishme të këta të sëmurë, të moshuarit, janë frakturat e anësive të poshme, ku përmendim frakturat e regionit kokso-femoral, apo dhe të regionit të gjurit. To janë fraktura të mund të themi të rrezikshme përveç faktin e faktorve të riskut që kanë për ta cëmur, për komplikacionet që mund të bëjnë tromboza apo tromboembolira pulmonare. Dhe kjo ndodhë sepse janë fraktura që ne themi e imobilizojnë apo e goshdojnë të cëmurin në shtratë, pra e invalidizojnë të cëmurin në shtratë. Dhe duke invalidizuar apo imobilizuar të cëmurin në shtratë, pasojat apo komplikacionet mund të jenë shumë të mëdha. Risku mortalitetit në qofse në këta cëmur nuk operohen apo nuk trajtohen në mënyrën e duhur, flitet, në vite më parë flitet rreth 20-30%, por mortaliteti apo shkalla e vdekshmëri shkon mbi 50% nëse këta cëmur nuk trajtohen në fazat e para të dëmtimit që këta pësojnë. Doktora, mund të përmendim disa faktor cilët i bëjnë pacientët të jenë më të predispozuar për të prekur nga këto fraktura? Atëherë, faktorët që ndikojnë, si që tha më parë, janë fragiliteti kockor apo dobësimi kockor, që janë rënja e densitetit kockor, që është një, themi, një evolim fiziologjik të këtë sëmundje. Nuk mund të themi që është një sëmundje osteoporoza, të trajtohet si një sëmundje osteoporoza. Po fragiliteti, dobësimi kockor, bëjnë që këtë sëmundje të bëjnë fraktura, që i themi vetvetiu, fraktura spontane. Dhe nga ankesat e të sëmurve, thonë që sa unë ngrita nga shtrati, apo isha në ambjentet e shtëpis, nuk pash diku ku të rëzo, ku të pengohesh, apo të mëngec të këma, apo të mëshkis të këma, po thjesht u rëzova dhe pash vete në tokë që u rëzova, që me thënë ka pësuar një fraktur spontane, pashkak traume, apo dhe fraktura që mund të themi me mikrotrauma që mund të ndodhin të këta të sëmurë. Një shkak tjetër mund tjetë dhe obeziteti, apo mbi pesha. Shkak tjetër që mund të shkaktoj këto fraktura mund të jenë dhe problemet dhe sëmundjet e tjera që kanë, sëmundjet dytësore që kanë këta të sëmur. Shkak tjetër mund të jenë dhe sëmundjet primare që mund të japin patologji, që mund të bëjnë fraktura patologjike, që janë jo pak të shpeshta të këta të sëmur. Gjithashtu dhe mbi pesha, apo obeziteti. Po, këtu duhet të ndalesha, ndoshta pak më tej, për cilë është kujdesi që duhet të tregojnë pikrisht këto moshe që të mos kalojnë në një obezitet dhe
Ndoshta një ndryshim në stilin e jetesës për të qenë më të mbrojtur. Kuptohet që jeta sedentare ndikon tek këtë smur, obeziteti apo mbipesha gjithmonë duhet të kenë dieta të kontrolluar për sa I përket ushqimit dhe nëse shihen që të moshuarit kanë disa kile më shumë, mirë është që të përdorin një mjet ndihmës, një bastun apo një patericë apo një deambulator, sepse risku tek këtë smur, ne themi, është shumë I shpesh për të bërë këto lloj fraktura. Pra, I themi risku për fraktura që ndronë bazdere, themi në gjuhën tonë. Duke kaluar tek pjesa e trajtimit të frakturave, si mund të trajtohen, doktor? Atëre, trajtimi I këtyre frakturave në moshat e treta, që themi, apo dhe në moshat e katërta në kohët e sotme, varet nga lloj frakturës, pra stadi frakturës, graviteti frakturës dhe lokalizimi I tyre. Moshat e treta, duke qenë që çdo moshë e tretë apo moshë e katërt, shpeshherë janë të shoqëruar me sëmundje dytësore, që të themi, dhe me sëmundje që mund të jenë tepër serioze për jetën e tyre, kërkon trajtim të veçantë. Ansitë e sipërme, shpeshherë frakturat e ansive të sipërme, kur janë stadi parë apo stadi dytë, që I smuri është aktiv, pra nuk qëndron në shtrat, kërkoj një trajtim konservativ. Trajtimi konservativ konsiston në imobilizimin e ansis për katse, e zëm të artikulacionit skapulo-humeral, një frakture I qafës së humerit. Kërkon gjithmonë një imobilizim, qoftë me gips, apo me një brace, me një tutor, me një support, me një slingarm, që I smuri, pra pacientit I jetë aktiv dhe mos të qëndroj në shtrat, sepse qëndrimi në shtrat në themi e zë shtrati, apo është risk I madh për këtë smur, gjithmonë për shkaqet kryesore që këta, pra për komplikacionet kryesore që këta japin, pra trombozat e trombolit pulmonare që janë më të shpeshta tek këtë smur. Gjithashtu dhe imobilizimi me gips, që tham, më shpesh për artikulacionet radiokarpalt, pra të kyçit të dorës, që janë shumë të shpeshta tek këtë smur. Por, nuk do të thotë që gjithmonë ansitë sipërme kemi një trajtim konservativ për këtë smur, sepse mund të jenë fraktura, I themi, kominutive, apo me shumë fragmente, multifragmentare, që mund të kërkojnë një ndërhyrje kirurgjikale dhe kirurgjia është e pashmangshme në këto raste. Nuk mund të themi që është janë si e sipër me frakturë në ansinë e sipër me dhe duhet trajtuar konservativisht. Gjithmonë varet dhe nga graviteti apo lloj I frakturës që ndodhë në këto ansi. Përsa I përket frakturave të ansive të poshme, që hasen më shpesh të këta të sëmur dhe që mbartin rrezikun më të madh për komplikacione, këtë të themi, dhe ku shkalla e mortalitetit apo e vdekshmërisë është më lartë në këtë të smur, e mira është që trajtimi këtyre të jetë trajtim kirurgjikal, sepse sa më gjatë që ndrojnë në shtrat këtë të smur, aq më shumë është probabiliteti që këta të bëjnë komplikacione deri në raste fatale. E mira është që, këtë të themi, ndryshe se kushtet tona në spitalin ton, megjithëse mundohemi që ti bëjmë sa më shpejt dhe të bëjmë më të mirën tonë, e mira është që trajtimi këtyre frakturave të bëhet brenda 4-6 orarësh të parë. Dhe ku konsiston? Në varet gjithmonë nga lloji I frakturës që bëjnë. Shpesh frakturat e regionit koksofemoral, të qafës së femurit e këtë smur, kërkojnë një ndërhyrje kirurgjikale endoprotezim parciali këtyre të smurve, gjithmonë ku kanë dëmtuar qafën e femurit. Endoprotezimi parcial I jep këtyre të sëmurve një përparësi, sepse me njerë në basë operacionit të nesërme në këta fillojnë rehabilitohen, fillojnë aktivizohen me një deambulator, kërkojnë bashkë me mjekun fizioterapist bë një rehabilitim më të shpejt. Pra, këta të sëmur, themi, nuk I zë shtrati. Pra, qohen me njerë apo ngrinë me njerë të nesërme nga shtrati. Dhe kjo është diçka shumë e mirë për këto mosha, sepse ulin riskun e komplikacioneve apo dhe riskun e mortalitetit në këta të sëmur. Kuptohet dhe me shoqërimi medikamentoz, me antikoagulant apo dhe me preparatet e tjera. Por gjithmonë nuk kemi të bëjmë me një frakturë të qafës së femurit e këta të sëmur. Mund të kemi dhe fraktura të femurit që kërkojnë një osteosintez me plak dhe me vida apo me shtifte intramedulare. Mund të kemi fraktura të poshtë qafës së femurit që ne I themi në regionin trokanterik që kërkojnë një sintez të mirë të këtij regioni, pra me plak dhe me vida apo dhe në këto raste me shtifte apo me gamanel që vendosen tek këta të sëmur. Pra, kush është qëllimi? Qëllimi është që këto mosha të treta të rinë sa më pak në shtratë.
Do të thënë një form këshille shumë mirë është edhe lëvizja. Sa më tepër lëvizje, aq më aq më larg komplikacioneve në këto raste. Gjithmonë kur janë të shëndosh, se nuk mund të vjen sa më tepër lëvizje kur një pacient është i thyer apo ka një frakturë. Flasim në rastet kur kjo është e mundur. Kemi një numër shumë të madh të mesazheve, kështu që minutat e fundit të kësaj puntate do të dëshironim t'ja lënim pikërisht komunikimit interaktiv që kemi me publikun. Përshëndetje, respekt për doktorin. Imbir është 14 vjeç dhe ka pak kohë që ankohet për dhimbje të mesit kur vrapon. Më thoni, lutem, si duhet të veproj? Merret me aktivitet sportiv. Atëherë, dhimbjet e mesit në këto mosha nuk janë për të shqetësuar, sepse në këtë moshë, në moshën 14 vjeçare që është fëmia, janë vuajtja e këtyre zonave të rritjes që pësojnë fëmijët. Pra, vuajtja e epifizave që ndodhin shpesh në kolon, në regionin kosofemoral, në regionin e gjurit dhe këto. Në momentin që fëmia ankon dhimbje, thjesht duhet të bëj periudha qetësie dhe thjesht mos të lodhet, mos të mundohet, por nuk besoj se është diçka për të merakosur. Është thjesht fëmia ka moshën që të hedhi 7, pra zonat e rritjes, dhe këto zona e rritjes në mbingarkesë këto vuajnë, në mbingarkesë sportive, në një punë, në një aktivitet sportiv të rënduar, apo në një teren jo të mirë që fëmijët vrapojnë, vuajtje e zonave të rritjes. Nuk është diçka problematike, thjesht periudha qetësie për fëmijën, asnjë tjetër. Kalojmë tek të tjera mesazhe. Mirëmbrëma, doktori është shumë i mirë dhe shumë human. Suksese doktorit në punën e përditshme. Përshëndetje, jam një zonë 51 vjeqe, jam diagnostikuar diskopati në L5, kam probleme me ekuilibrin kur qëndroj në këmbë. Si mund të veproj? Atëherë, në zonje duhet të egzaminohet, në ratë të parë duhet bëj një rezonancë magnetike të kolonës. Për sa i përket ekuilibrit, nuk besoj se ja jep problemi i kolonës, ekuilibrin, nuk është problemi i kolonës, humbja e ekuilibrit të zonjës, që të themi. Por duhet të egzaminohet mëtej me një rezonancë magnetike të gjithë kolonës, apo dhe një rezonancë magnetike të kokës, për të ndarë problemin në cilën zonja vuan, që të themi. Dhe në bazë të egzaminimeve të këtyre, atëre pasaj vendoset mënyra e trajtimit për zonjën. Jam 42 vjeqe, kam dhimbje gjunjësh her pas here, sidomos kur do të prishet koha. Qfar më rekomandon doktori dhe ku ndodhet klinika doktorit? Nejse, faleminderit Star Plus, mendoj thot se kam reumatizëm. Atere, përsa i përket dhimbje të gjymtyrve apo dhimbje të gjunjëve dhe gjymtyrve të tjera që kalojnë nga njëri artikulacion në tjetrin, zonja është mirë që të egzaminohet, përveç se egzaminimit imazherik, që është radiografia, dhe disa egzaminime laboratorike reumatizmale për të parë stadin, apo është problem reumatizmal, apo është një osteoartrit i gjurit, që mund të jenë nga shkaqet të ndryshme, si që thamë dhe më parë. Në fakt, ka rastet të shumë të doktor, kur reumatizma mund të ngatërohet edhe me problemet që ju sa po i përmendët. Shiko, të sëmurë... Ka një mënyrë për të daluar? Të sëmurë, shpesher të sëmurët me osteoartrite, sepse ne nuk i përmendëm shumë faktorët reumatizmal. Gjithë të themi, sëmurët me osteoartrite nuk është të thënë që të bëjnë fenomenet apo të kenë faktor të reumatizmës të lartë, apo të kenë themi parametrat laboratorik të lartë për problemet e artritit. Sepse, si që thamë, problemet e osteoartritit mund të jenë nga shumë faktor të tjerë. Pra, nuk duhet ngatruar problemi i osteoporozës apo fragiliteti dobësimit kockor me problemet e artritit reumatizmal. Që të themi, osteoartritet shpesher evolojnë dhe zhvillohen nga kalimi nga evolucioni fiziologjik i moshës. Pra, nga plakja, mbas 40 vjeqës, si çdo indi trupit, indi lëkurës, problemit e syve, problemit e dëgjimit dhe këto, ashtu dhe indi kockor fillon dhe dobësohet dhe plakjet. Pra, një rënje densitetit të indit kockor. Kështu që duke rënë densiteti i indit kockor, atëherë kemi të bëjmë pastaj me këto problemet e degenerative që po flasim, me osteoartritet të gjurit apo dhe të artikulacioneve të tjera. E qartë. E falenderoj shumë doktorin si ka duar të arta që there Armaha na ka dërguar një mesaj. Mirëmbrëma, jam nga Shkodra, kam dhimbje kyçesh, kam një bebe 9 muajsh dhe ushqej me gji. Antikon në shqyërja me gji tek dhimbje e kyçeve. Ju përshëndes. Tani, ushqyre me gjitë e dhimbje e kyçeve nuk është se ka një relacion, që të themi, në bazë gravidancës apo ushqimit me gjitë të fëmijëve që ndikon të dhimbje artikulacioneve. Por gjithmonë dhe shpesherë, në bazë gravidancës, të femrat ndodhin disa, mund të themi, komplikacione apo natyra fiziologike që ndodhin trupit të femrës.
Kjo që mund të vuajnë artikulacionet, jo nga dhënja me gji e fëmijës që mund të japi, por mund të nga gravidanca, nga mbi pesha që ka pësuar në gravidancë dhe ndryshimet e peshës që mund të japin dhimbje të artikulacioneve. Gjithsesi, një analizë reumatizmale dhe niveli i kalciumit, zonja duhet ta bëj. Faleminderit. Po patë mundësi, më pyet doktorin se kam dhimbje të gishtërinjve të këmbëve. A, ishte mesazh dërguesja që shkruajti pak më parë. Por nuk ka dhënë të tjera. Do donim zonjë se do të kishit mundësit, na jepnit edhe të tjera detaje në mënyrë që doktorit jepte një përgjigje më të saktë për dhimbjen e gishtërinjve të këmbës. Ne do të lexojmë. Po, doktor, nuk e di jo, se keni. Jo, undoja më shumë një mesazh sensibilizues për sa i përket displazisë kongenitale koksofemorale të fëmijët. Sepse është një patologji që ne në ditët e sotme, ndoshta shumë prindër nuk e kanë idenë e kësaj patologjie dhe riskun dhe invaliditetin që shfaq kjo patologji. E them këtë sepse në jetën tonë të përditshme ne hasemi me fëmijë që vinë në mosha disi të përparuara, pra vinë mbas moshës një vjeç. Këta fëmijë hasen nga prindrit apo shikojnë nga prindrit vetëm në momentin kur këta fillojnë marrin këmbët, fillojnë të ecin. Gjë që është shumë vonë për këta fëmijë, për mënyrën e trajtimit të këtyre fëmijëve, sepse nëna e sjell fëmijën vetëm kur e shikon mbas një moshe e një vjeç e gjys apo 2 vjeç që fëmia çalon, bën një ecje si që themi bën një ecje si të patës apo pra që është shenja e pozitive e testit Tretelenburg që i themi ne në gjuhën tonë. Gjë që është diçka për të ardhur keq në kohët e sotme, që të kapen të tilla patologji në një moshë mbas moshës një vjeç të fëmijët. Sepse duhen mesazhe sensibilizuese që fëmijët brenda 4 mujorit të parë, qoftë nga një mjek, qoftë nga një infermier, qoftë nga një neonat, pra të konsultohen apo të bëhen këto teste ortopedike për të kapur këtë patologji sa më herët. Sa më herët të kapet kjo patologji, aq më pak probleme shfaqen te fëmijët. Sepse po të shikojmë trajtimin të këta fëmijë, po të shikojmë 6 mujorshin e parë, mund të trajtohen në një mënyrë konservative shumë të mirë dhe mund të kenë një ecuri shumë të mirë që mund mos kenë asnjë lloj probleme gjatë gjithë jetës. Por kur kapen dhe kur hasen në mosha mbas moshës 2 vjeç, me gjithë se trajtimet që i bëhen, qoftë konservative dhe kirurgjikale që bëhen te këta fëmijë, prap pritshmëria që të themi nuk është fort e kënaqshme, sepse këta fëmijë mbas moshës 30 vjeç apo dhe më herët apo dhe pak më vonë, këta fëmijë do kërkojnë një ndërhyrje kirurgjikale të dytë apo dhe të tretë më mbrapa që mund të kërkojnë. Kështu që sensibilizimi është që sa më herët të kapen këto lloj sëmundjesh, sa më herët të kapen këto patologji, aq më pak probleme lën këto te fëmijët. Ky është një mesazh si për mjekët dhe infermierët dhe mjekët neonat dhe për të gjithë personelin shëndetësor, pra kontrolli i fëmijëve të porsalindur brenda 4 mujorshit të parë. Sepse trajtimi brenda 4 mujorshit të parë, nëse shikojmë një displazi të lehtë, mund të trajtohet shumë mirë me një profilaksi me dy pampers apo me një pambuk që i themi pambuk me një jastëk prej pambuku apo një jastëk pneumatik, që 6 mujorshin e parë trajtohet shumë mirë te fëmijët dhe nuk lë pasoja. Por nëse ne shikojmë e hasim këtë problem kur fëmia ka filluar të eci, ka filluar dhe shikojmë një dispalant, një shkurtesë të ansive dhe këto, trajtimi është shumë i vështirë te këta fëmijë. Jo se nuk ndërhyhet, bëjnë një ndërhyrje kirurgjikale apo dhe një të dytë, por ecuria dhe pritshmëria nuk është fort e mirë si në rastet kur kapet më herët. Do të thënë kjo nuk është në dorën e prindit për ta kapur në kohë, sepse kur shenjat janë të dukshme ju po thoni që është pak vonë. Kjo është në dorën e të gjithë prej neve, që mund të themi, e gjithë. Është që në 24 orashin e parë ky fëmijë duhet ekzaminuar, pra duhet ekzaminuar nga mjeku neonat apo nga një mjek pediatër që duhet parë. Është në dorë të fëmijëve, është në dorë të prindërve, është në dorë të mjekëve, të infermierëve apo të gjithë personelit shëndetësor dhe në dorën tonë që nuk duhet i nënvlerësojmë këto raste. Kur shikojmë një fëmijë nga mënyra se si ecën në jetën tonë të përditshme dhe këto, megjithëse sensibilizimi është i madh në kohët e sotme dhe vite më parë janë hasur shumë raste të tilla dhe këto janë në rënje sepse fëmijët në kohët e sotme ekzaminohen më shpesh, por prap ka raste që fëmijët na vinë me shumë vonesë. Pra na vinë në fazën që fëmia ka filluar të eci dhe nëna thotë nuk e di pse më çalon fëmia. Ndërkohë që pa arritur në fazën e ecjes fëmia, duhet të kishte një konsult me një mjekun e familjes dhe me një mjek ortoped për
për ta kontrolluar këtë fëmijë. Sepse trajtimi vitin e parë, siç u tha, mund të jetë konservativ, pra me një jastëk ortopedik, që janë numra të ndryshme në varësi të peshës apo të muajve që të moshës që ka fëmia, deri në moshën 1 vjeç mund të përdoren dhe tutore apo gjithë të themi tutore ortopedike të tipit Pavlik që fëmia arrin me këmbë të hapur që të centrohen të dyja kërdhokla apo të dy të regjionit kokso-femoral në gropën e vet. Por pas kësaj moshe vështirë se mund të shkojmë me trajtim konservativ. Kur kapen mbas moshës 1 vjeç, fëmijët duhet të kalojnë në anestezi të përgjithshme, që i themi, një anestezi generale, dhe tentohet reponimia, po vendosja në vendin e vet dhe imobilizohet me gips. Por jo gjithmonë kjo situatë për shkak të mosës dhe laksitetit të forcuar muskular të fëmijëve, jo gjithmonë kjo mund të jetë rezultative. Dhe shpeshherë kërkon dhe ndërhyrje kirurgjikale, që ne në gjuhën tonë i themi miotomi apo dhe miotomi traksioni, pra fëmia vihet në tërheqje një periudhë 2-3 javore, për të parë efektivitetin e këtij trajtimi. Megjithatë, kur kapen, sepse ka dhe fëmijë që kapen nga mosha 3 deri në 8 vjeç, kjo është diçka që kërkon një apo dy ndërhyrje kirurgjikale që nuk shkojnë as me gips, as që të themi imobilizim me gips, por kërkon një ndërhyrje kirurgjikale të specializuar dhe pritshmëri, siç e tham më parë, prapë nuk janë optimale. Do duhet të ndalesha pikërisht te këto ndërhyrje kirurgjikale, doktor, në çfarë moshe, e cila është mosha kufi, mund të themi, kur mund të vinin të bëhen dhe a janë mosha të rrezikshme? Atëre, mosha kufi në këtë cëmur mund të ndërhyje deri në moshën 7 deri në 8 vjeç. Më mbrapa nuk ka efektivitet ndërhyrja në këto mosha. Madje shumë literatura dhe shumë shkolla të ndryshme që thonë këto ndërhyrje mund të bëhen deri në moshën 5 vjeç të fëmijët. Megjithatë, në klinikat tona janë bërë ndërhyrje nga mosha 3 deri në 8 vjeç. Kam pasur rezultate, por rezultatet gjithmonë nuk janë rezultatet optimale kur sëmundja kapet në fazat e hershme. Doktor, ju falenderoj shumë për këto informacione me të vërtet të vlefshme që na dhatë në këtë pjesë, por duke nisur që nga fillimi i emisionit, unë do doja që t'i kërkoja ndjesë të gjithë mesazh dërguesve për shkak të kohës televizive. Ne nuk do të mundemi t'i lexojmë mesazhet e tyre, por do të mundohemi që të kemi ndoshta edhe disa përgjigje të tjera në privat, por për të gjithë ata cilët duan të kenë informacione mund ta rishikojnë videon e këtij emisioni shumë shpejt që do të shfaqet në YouTube dhe kështu që do të mund të marrin edhe të gjitha përgjigjet e tyre. Nuk e di nëse keni diçka tjetër për të thënë, doktor, përpara se edhe ta mbyllim këtë puntat. Ju falenderoj për ftesën dhe besoj se këto mesazhe sensibilizuese do vlejnë për popullatën. Ju falenderoj edhe unë ju, falenderoj edhe të gjithë shikuesit që në ndoqen dhe natyrisht u bën edhe pjesë e emisionit tonë të shëndetit, së bashku ne do të shihemi javën e ardhshme të mërkurën brëma. Deri atëhere, kalofshi mirë, natën e mirë.